kohë ka patur një kopertin tallës, një koment tallës nga francezia Charlie Hebdo, e njohur për karikaturat e saj, sidomos kur bëhet fjalë për muslimanët, për muslimanizmin. Dhe kjo është mënyra se si Charlie Hebdo ka vendosur të dalë në treg ditën e sotme. Janë pallatet të shkatruara, janë rënoja, janë makinat të përmbysura, por ka edhe një shkrim në faqen e saj, si titull të saj kryesor, tërmet në fuqi, dhe atje nuk ishte nevoj as të dërgoje tanke, pra është një mënyrë tallse, ironike, për të përshkruar mënyrën se si janë darë nga jeta mira shtetas turq dhe sirian, shumica prej tyre musliman, dhe kjo ishte mënyra ironike me cilën Charlie Hebdo vendosi të dalë sot në treg përmes edhe kësaj kopertine. Në fakt, do doja një koment për këtë kopertin të Charlie Hebdo edhe nga Sokol Bright, të cilin e kam në lidhje të drejt për drejt. Mirëmëngjes, si është komentuar, Sokol, kjo karikaturë e radhës e Charlie Hebdo në mënyrë therse dhe shumë ironike në këto momentet vështira? Me thënë të drejtën, ndoshta fajin e kemi edhe ne, njerëzit që merremi me gjërat e tilla. Këtë janë, kjo është një fatkeqësi që s'ka lidhje fare me musliman apo me kristian apo me francez apo me shqiptar apo me turk apo me sirian, por Charlie Hebdo si gjithnjë, domethënë, sanse këtë metodë nxjera. Normalisht turqit dhe sidomos më sa kanë parë të orët e para tani të mëngjesit, domethënë populli turk dhe sidomos zona që është lënduar nga këto, se ky lajmi po bën nam dhe për gjithë botën, ja vetëm në Turqi dhe Siri, janë dhe shumë të lënduar nga kjo kopertinë. Nuk ishte ky momenti, është ideja. Po, nuk ishte ky momenti, sepse edhe kur ndodhin gjëra terrorizmit, ose kur ndodhin sidomos gjëra naturale, që janë tragedi naturale, këto janë shumë të lëndueshme për ato që ndikohen nga ato gjëra. Dhe kjo është shumë tallse, vërtetë, shumë tallse edhe për francezët, jo vetëm për turqit apo për sirianët, jo për ato të prekur 4 metra apo të mos të prekur. Kjo është turp edhe për francezët, sepse siç e dim të gjithë ne, domethënë që ka mbi 150 vite që Franca dhe Parisi është koka e qytetërimit të njeriu, është koka, është vendi i demokracisë, është vendi i fjalës së lirë, por edhe fjala lirë është, do të më qenë deri në një vend sa që mos të citojë ndjenjat apo mos të tjetë racizëm apo fyese për tjetërin, dhe nëse është këto i ka për tjera, pastaj do ta rithemelojmë edhe njëherë konceptin e fjalës së lirë, domethënë a mos jemi ne gabim me kur themi fjalë lirë. Dakor, dhe duat ndalem pak edhe tek zhvillimet më të fundit. Sokol, ti ndjek, sikurse besoj mediat në Turqi kanë lajm të pandalshëm në 24 orë, po lexoja edhe në media që do të jetë presidenti Erdogan ai që sot do të zhvendoset në të 10 qytetet të prekura nga tërmeti, teksa i gjithë vendi është në gjendje emergjence për 3 muajt në vijim dhe 10 ditë zi kombëtare, apo jo? Kur situata më kritike, paktën për momentet që flasim? Po, Denisa, zona që ka shprek nga tërmetet, 10 qytete që janë prekur nga tërmetet, do të jenë, që tashmë është publikuar në orët e mbrëmshme në gazetën zyrtare, janë gjendje jashtëzakonshme për 3 muaj me rrallë, ku edhe ajo mund të shtyhet. Gjendja e zakonshme për atë zonë edhe mund të shtyhet edhe 3 muaj tjera pas si të mbarojnë 3 muaj. Presidenti Erdogan, edhe pse gjithë ekipin e vet e ka të ndarë në 10 qytetet ku ka rënë tërmeti, ai vetë sot shkoi atje dhe të paktën në 3 qendra kryesore që janë prekur më shumë nga tërmeti do të jetë atje, por gjatë ditës mund të vazhdojnë edhe në disa, po thotë, të gjitha qendrat. Problemet janë
kritike, një kaos është i madh, edhe pse Turqia ka një përvojë shumë të mirë në emergjencat të tilla, por vetë harta geografike, një hartë shumë e gjerë, një vend shumë i madh, ku prek rreth 13 milionë gjysë banor, të përgjigje me çdo gjë, domethënë, asaj është shumë e vështirë, edhe pse tashmë forca nga shumë vendet e botës ka ndarë për kërkim shpëtimet, ndihmat humanitare, përsëri ka shumë vende që ende janë shumë problematike. Sokol, kam parë edhe thirrje edhe përmes rrjeteve sociale që mjaft dërguat ndihma në Turqi, mjaft dërguat ekipe, dërgoni para të paktën në mënyrë që edhe ato të kenë mundësi që ta rimarin veten pas kësaj situate. Janë ngritur ndërkohë edhe janë hapur llogari bankare që çdo jo vetëm qytetar turk, por nga e gjithë bota të mund të kontribuojë në të vërtetë, të paktën për këto ditë vështira, pa menduar atë periudhën e gjatë të rindërtimit. Po, Denisa, ndihma humanitare, veshje, ushqime, gjëra si nga Turqia, si dhe nga shumë vendet e botës, kanë arritë, dhe më thonë, që ditën e që 5-6 orë pas tërmetit, por ka thirrje të tilla në mediat sociale, por edhe në media zyrtare, ndihmat janë të rëndësishme, çdo kush sa të ketë mundësinë, por normalisht edhe shumë ndihma edhe shkojnë kot, sidomos ushqimet, ata në qofë se nuk dërgojnë dhe nuk konsumohen në kohën e duhur, ata shkojnë dhe kot, dhe thirrja, po në atë aspekt, sidomos në media sociale, dhe shumë organizata jo qeveritare, apo fondacione, apo gjysmëhëna e kuqe, kanë shprehur dhe vazhdimisht publikojnë të dhënat e IBAN-eve bankare, të dhënat bankare, që ndihma të jetë sa më e madhe në mënyrën valutore. Kësaj ndihme e përgjegjur edhe shumë populli turk, jo vetëm brenda Turqie, por sidomos të turqit në Europë, me një shumë të madhe, por ende nuk mund të them që është kaq apo aq. Por gjithashtu dhe nga shumë shtete, ndihma ekonomike nga popujt të ndryshëm ka filluar të ardhë në IBAN-et e Turqisë, me sa kam informacione deri më tani. Sokol, edhe diçka të fundit, lëkundje përgjatë këtyre orëve ka patur vazhdimisht, të paktën në zonat e goditura, janë ndjerë në Izmir, çfarë raportohet? Denisa, jo, në Izmir nuk janë ndjerë, se jemi shumë largë, por vazhdojnë, kemi mbi 380 tërmete të mëllaja, ku mbi gjysma janë mbi 5 balqë, dhe mbi 30 tërmete janë mbi 6 balqë, 6.1, 2, 3, 6.4, 6.5. Tërmete të vazhdojnë, lëkundit vazhdojnë të një pas njëshme, mesa kemi kontakte me njerëz të zonës, po dhe me kolegët ta në atje, thojnë si se me qenë një lundë, me dy si thënë lopata dhe në mes të një liçeni që ka dallg, jo të detit sepse fundohet se totalisht, për një liçeni që ka dallg, edhe kjo është edhe trishtimi, domethënë, dhe frika edhe grupeve shpëtim kërkimit, por edhe e ndërhyrjeve të shpejtë. Dakord, të falenderoj Sokol për këtë lidhje të drejtë për drejtë, do të mbetemi në kontakt edhe në orët në vijim. Faleminderit, uroj një ditë mbarë.